Jason Steinbaum, ekspert nga grupi për politikat dhe të drejtën ndërkombëtare publike në Washington të Shteteve të Bashkuara, ka thënë se themelimi i asociacionit komunave me shumicë serbe nga ekzekutivi aktual apo kushdo tjetër që vjen në pushtet në Kosovë shkon kundër kushtetutës Kosovës. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, duke folur rreth raportit të fundit të organizatës që ka vlerësuar se kërkesa e SBA-s për të themeluar asociacionin e komunave me shumicë serbe është në thelb antikushtetuese, ai ka thënë se sipas aktit më të lartë juridik, vetëm komunat kanë autoritetin për të krijuar asociacione. Megjithatë, ai ka shtuar se në mënyrë që komunat ta bëjnë këtë veprim, pra ngritjen e një asociacioni, duhet të kenë zyrtar të zgjedhur. Edhe kjo do të thotë që komuniteti serb në pjesën veriore të Kosovës duhet marr pjesë në zgjedhje, proces të cilin e kanë bojkotuar herën e fundit për shkak të trysnisë nga shteti Serbisë. Ndryshe përkundër se autoritetet kosovare kanë patur mundësin për 10 vitet e fundit të përpunojnë një koncept të përshtatshëm për asociacionin e komunave me shumicë serbe, një detyrë urgjente juridikisht ashtu dhe në aspektin e urtësisë politike, këtë hap nuk e ka bërë askush, përveç ekspertëve ligjor të Francës dhe Gjermanisë. SBA duan lëvizje konkrete drejt themelimit të asociacionit, posaçërisht dërgimin e draft statutit të propozuar së fundi nga Bashkimi Evropian për këtë mekanizëm në Gjykatën kushtetuese të Kosovës. Gjykata kushtetuese e Kosovës nuk mund ta shqyrtojë draft statutin për asociacionin derisa ta dekretojë qeveria e Kosovës. Ndonse bashkësia ndërkombëtare konsideron hap të parë drejt garantimit të një niveli adekuat të vetë menaxhimit për serbët që përbëjnë shumicën në veri të Kosovës. Mesazhet e ashpra gjithnjë dhe më të shpeshta të Beogradit zyrtar kanë për qëllim destabilizimin e situatës në Malë të Zi, për të larguar vëmendjen nga mungesa e proceseve reformuese në Serbi, edhe në sfond të vijë të re një shqetësim i lartë i Aleksandr Vučićit se vllai i tij më i vogël mund të futet në Bashkimin Evropian në vitin 2028 para shtetit sovran Serbisë. Kështu kanë vlerësuar analistë ndryshëm duke u përgjigjur pyetjes se pse marrëdhëniet me Serbisë dhe Malit të Zi nuk po përparojnë 4 vjet pas largimit të Partisë Demokratike të Socialistëve nga pushteti, edhe pse kjo ishte e pritshme. Profesoresha asociuar në Universitetin e Donja Goricës, Nikoleta Djukanović, tha për Vjesti se autoritetet në Beograd nuk mund ta tolerojnë faktin që Mali i Zi po përparon më shpejt në rrugën e integrimit në familjen e kombeve europiane. Kjo është arsyeja pse, siç vlerësoi ajo, në të gjitha mënyrat përmes eksponentëve të saj në qeverinë malazeze, Serbia është duke u përpjekur drejt për drejt të destabilizojë proceset në Malin e Zi. Ajo që flet në favor të kësaj teze është edhe fakti se pas çdo përparimi i vendimtar të Malit të Zi edhe mbështetjes nga adresat perëndimore, eksponentë të politikës zyrtare të Beogradit ngrënë çështje që ndajnë thellë shoqërinë malazeze, shpjegoi Djukanović. Ajo theksoi gjithashtu se pritej që marrëdhëniet mes dy vendeve të ishin më kuptimplote, si dhe të fokusuara në bashkëpunim, që nga ardha në pushtet e palëve që janë të fokusuara në mbrojtjen e interesave të tyre në Mali në Zi, por që me sa duket nuk mjaftojnë përpjekjet e tyre për të kënaqur Aleksandr Vučićin. Ajo vlerësoi se politikanët malazez po e durojnë vazhdimisht qëndrimin poshtrues që Vučić ka ndaj tyre. Djukanović u shpreh se kjo do të çojë në krimin e dy poleve që pritet të hapin llogore lufte, të cilat do ta largojnë Malin e Zi nga proceset reformuese të ndërtimit të institucioneve. Politikani serb nga Kosova, Marko Jakšić, kritikoi ashpër politikën e presidentit serb Aleksandar Vučić, duke akuzuar atë për pranimin e një plani për Kosovën që është shumë më i keq se plani Aktisarit, i cili në atë kohë refuzua. Sipas tij, Vučić ka kryer vazhdimisht tradhti kombëtare. Duke i drejtuar presidentit serb me një letër të hapur, Jakšić ka deklaruar se për të justifikuar tradhtin, Aleksandar Vučić si papagall ka përsëritur disa herë ndarjen e Malit të Zi, gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hag, shpalljen e pavarësisë së Kosovës, sikur të kishte lidhje me marrëveshjen e pabes të Brukselit. Jakšić kritikoi ashpër politikën e presidentit serb, duke akuzuar atë
se është i përfshirë drejt për drejt në sulmin terrorist në banjës të Zveçanit. Ai gjithashtu e ka akuzuar Vučićin për përfshirje në largimin e serbëve nga policia e Kosovës. Këto ditë u bë një vit nga debakli i në banjës, po ashtu ka filluar gjykimi të rinjve të pafajshëm serb në Prishtinë. Ju presidenti Vučić qëndroni pas atij aksionit të armatosur. Është e paqartë pse dërguat në aksion të rinj serb nga veriu Kosovës, të cilët as nuk kishin shërbyer në ushtri, ka theksuar politikani nga Serbia. Jakšić nuk ka lënë pa përmendur dhe përfshirjen e Serbisë në vrasjen e të rinjve serb në Pej, që njihet për publikun si rasti Panda. Për mua është e paimagjinueshme se si mund të jeni përgjegjës për vrasjen e të rinjve serb në vitin 1998. Në kafenen Panda në Pej keni akuzuar sigurimin shtetëror të Serbisë. Kujtoi Jakšić, sipas të cilit Vučić ka shitur interesat kombëtare dhe shtetërore serbe për një grusht dollar.